Café Mocador. Përshëndetje të gjithëve, ja ku po shihemi sërish këtu në studion tonë verore në Hotel Panorama Long Beach me këtë pamje të mrekullueshme që na ofrohet nga plazhi i madh. Ashtu si ju kemi premtuar edhe më herët, do të kemi të ftuar të ndryshëm, me të cilët do të diskutojmë për një larmishmëri tematikash dhe sot do të flasim për futbollin. Sot kemi të ftuar Angelo Rudovic, me të cilin do të flasim për pasionin e tij për futbollin edhe për arritjet e tij deri më tani. Angelo, përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj shumë që ke pranuar ftesën për të qenë sot pjesë e Summer Vibes. Faleminderit edhe juve për ftimin. Je mirëseardhur. Atëherë unë dua t'ja fillojmë prej zanafillës. Që prej momentit që ti e ke kuptuar që futbolli është pasioni yt edhe ti dëshiron të ecësh më tej me futbollin. Po prej moshës 6 vjeçare, gjithçka ka filluar. Si gjyshi ashtu edhe baba kanë qenë gjithmonë fanatik për sport, ashtu edhe atëherë vonë. Qysh fëmijë i vogël në Ulqin, në klubin e Otrantit, ka filluar me moshën 6 vjeçare, edhe atëherë që deri me tani në moshën 24 vjeçare, pa ndales, duke luajtur gati për çdo ditë futboll. Kështu që qysh fëmijë, qysh moshën 6 vjeçare kam filluar deri me tani, shpresoj se do të vazhdojnë edhe më gjatë deri në moshën kur smurë më dhe 35 vjeç, ta më jashtë. Shkurtimisht, a mundesh të na tregosh për fazat që ti ke ndjekur deri tani më ku je? Ti ke pasur edhe disa transfera apo jo? Ke luajtur me klube ndryshme, kështu që nëse mundesh të na tregosh. Kam luajtur me shumë klube të ndryshme, në moshën 15 vjeçare para se kam rru klubin, kam shkuar për Ulqinit në Budva, në ekipin e Mogrenit. Pas një kohë 3 vjeçare që kam luajtur atje, kam bërë transferimin më të madh deri me tani në karrierë, që kam shkuar në klubin holandez, në një ndër shkollat më të mira për futbolista në Hollandën, PSV Eindhoven. Por atje me pak shumë gjëra ndryshme siç edhe ndodhin në këtë sport, jo në gjëra negative, pozitive. Një vjet ditë kam pas kontratë, ajo kontratë ka kalu, pastaj gjithçfarë gjëra që kanë ndodhur, prej nalt ulesh poshtë, ashtu gjithë si ta pron edhe jeta, ashtu ta pron edhe sporti. Pastaj jam kthyer prapë në Marmalzinë për Serbi, deri me tani që jam në klubin e Decic prej Tuzit, që është në ligën e parë të Malit të Zi. E, Angelo, gjatë kësaj periude, transfereve, lëvizjeve nga klubi në klub, familia jote edhe miqtë tua kanë qenë mbështetës, atë kanë inkurajuar ata të vazhdosh akoma dhe më shumë të punosh në atë që ti e familia, i kanë. Familia po, me nanën kam pas problem deri vonë, se ja, gjithmonë ka pas shkolla, po s'ka mujtë mi bate dyjat, ka mujtë shkolla në njërë ndryshme, po jam me shku regullisht, deri tani që janë gjithë, përmen gjithë në bështesin, se kanë pasë mulem, një mune me arritë, se kam talent, se me punë mund të arri prap qëllimet e mija si i kam. Ashtu si shoqënia, gjithashtu dhe familja, tanjën basmet. Dhe më thënë, ata të kanë motivuar që ti të vërzosh edhe të punosh? Absolutisht, pa ata, zorë se kisha qenë, zorë se sot bela kisha luftë futbol këtë nivel. Duke qenë se ti ke luajtur me grupe ndryshme dhe në shumë fusha, ti ke luajtur në shumë ndeshje. A mban mend ndonjë ndeshje që ka qenë ndoshta më e veçanta për ty, që ende kur e kujton ke disa emocione? E kujtoj. Bash në moshën 18 vjeçare kur kam qenë në Holland, kena luajt ndeshjen para duket tash saksisht mund të them, po rreth 12,000 vet që kanë shikuar luajn. Edhe para herë si kam dalë për malit të zgjidhë kur kam shikuar atë ambient, kreni duk ndrysh. Për atë punë kam dëshirë ala që vazhdoj të luaj që të jap maksimumin që më arrit prapë deri në atë nivel që më nin prapë ata momente. E ai je ti supersticios, që do të thotë ai bën ndonjë lloj shprehie ose gesti para se të nisësh ndeshjen me atë idenë që gjërat të shkojnë sa më mirë? Po shumë kur kam kalu prej klubeve në klube, shef gjithë është falë letarsh, ata gjithkush e ka ritualet e vete, para gjithë si dhe s'loj, me dikem bëllon nuk mundesh me folë, se e ka sistemin e ti punë kur, në kam si prej në loj, momentet janë ndryshme, ndjenjat janë ndryshme, ekipa gjithë janë ndryshme, atëherë nuk kam një farë ritualit si duhet me bakë e gja për andeshe, si me qenë perfekt, jo, thjesht shkoj ndeshe dhe luj si duhet më luj. E duke qenë se ti e një djalë i talentuar, me siguri që edhe ti ke ato planet dhe ato qëllimet e tua për të ardhmen, le të themi në plane afat shkurtra, ku e shikon ti veten? Po, s'parit pres si me këtë klubin që jam marrë vesh për me luajtur edhe një sezon të ta, Decic prej Tuzit, kemi disa ambicje që në afat shkurtit, të thonë ju,
të mbri me lujt në Evropë, që dhe më thanë me qenë deri veni 4, veni 3 në ligën e parë, ligën superiore të Malit Zi, a e është një qëllim tash për tash, se me atë rezultat edhe me lojt mirat mi e shpresoj se mundet atëherë mu ba diçka për cëri për jashtë. Ndryshe është edhe shumë zorë, se Mali Zi është prapë Mali Zi, nuk jena një nivel linal të futbolit, por me ndeshjet mira, gjithçka vëhet re, dhe besoj se me rezultatet mira të klubit, mune me dhunë me arrit. Dhe a mendon ti që shteti ose instancat e tjera përkatë se janë duke bërë mjaftueshëm punë dhe janë duke ju ndihmuar mjaftueshëm që ju të arrini në një stad tjetër të zhvillimit tuaj? Po, Federata Mali Zi bën gati pa mundurën për që klubet të ecin për para. Jo për infrastruktur, për gjithçka tjera ata bashkë janë 100% në punë. Edhe shpresoj që edhe klubet, qeveri që kena 4-5 klubet që janë bashkë serioz, si që është Budiçnosti, Iskra, Sutjeska, Nishtiqet, janë disa klubet që janë serioz, janë duke shku rrugës së Evropës, por ala mungon në për ta venet. Si që ne jemi për shembull Gjinin e kena vend perfekt, turizëm, gjithçka, nuk e kena sportin kërkejt, a është pak problem. Por, e shpresoj se në të ardhmen do të ndrohet edhe ajo gjë dhe do të jena prej menat nivelin ku tanë mundën, se ka shumë talenta. Ka shumë talenta, normalisht që edhe për talenta duhet mundësuar gjitha kushtet, pse jo edhe një stadium me kushte të mirë fillta të stadiumit. Ashtu është, gjithë se cili lojtarë dërë muni si lojtarë, se kur e shikom e për televizje, ta ma të njoftën e të si mënyrën se si ata funksionojnë, mënyrën se si na funksionojnë, a është pak dalim jo shumë i vogël, edhe atëherë e shpresoj, prapë si e thot ju, me infrastrukturë, me stadiume, edhe rinin e banë me lujtë, edhe me terratë, me ushtru dhe me ne ma sportit. Në regull, atëherë, unë jam kurioze të të pysë për diçka lidur me COVID-19 edhe me kohën e kufizimit televizjeve, me atë loj periuda. Normalisht edhe disa aktivitete janë ndaluar për të zhvilluar, besoj që një ndërto ka qënë edhe sporti, apo jo futboli. Qëfar ke bërti gjata saj kohë? Po, gjata saj kohë, vala, e kam pasi kur ma zorë, jo punët se tash shëqyrë kur kush nuk e ka pasat virus COVID-19 për shëqnit, për familjes, kena qenë shnosh, por pasport gati 2 muaj ditë ka qenë një periud shumë gjatë, sidomos me disa divizje si s'kena mujt i bavë, s'ke mujt me lytë futbol kërkej, s'ke mujt kur gjakë, ke mujt vërsh individualisht para shpije. Ajo është gati e pa mundur që të mbash vete në formë, që ti është gati për fillim kur do si ja fillon. Shumë e kalon sportin mrapa, sidomos edhe tani, tash ja fillojnë ndeshjet me lytë, nuk ka ndrejt njerës të marrë me shikullojnë, pa publik. Pra për lunë futbol pa publik është si... Peshku pa ujë. Si peshku pa ujë. E ti, si e ndjenë vetën, tani që e di që do keni ndeshjen vazhdime dhe zdo i kini tifozët tuaj edhe atë mbështetjen e madhe, si me ndonë që do tjetë? Po, i kena po, tash, mas koronës, kena lujtë disa ndeshje edhe pa publike, mërë me thanë drejtën se nuk e ketë njajtë ndjenje, se prap për dikush për publikës të përkrahë, i ke edhe të tut, i ke familjen, i ke shoqni që gjithë vinë me të shiku kështë mundën vërsh përmi TV, është farë ndrysh. Nuk ke asë një farë, si me thonë, djenje që je një loj futbolit, për duke si e të ba thjeshtë të ushtrime. Êshtë krejt djenje, për ishala, ka me kalu sa më shpejt e më këthy njetës normalja. Po, uroj që të kaluj sa më shpejt e dhe të gjithë të vime dhe të mbështesim aty në stadium. Në ndeshje që keni zhvilluar pas asaj periudës të ndalimit, të temi, të stërvitjeve. Si e ndjerë? A e ndjerë mi lodhur? A e ke parë vetën që ndoshta ke pasur problem diçka? Në është dashë një periudhë që me ardhë me fituritmin që e kena pas. Sidomos, kur e nga këthy, e kena pas programin shumë gushtuar. Kena pas lojë gjdo 3 ditë, sidomos atë temperaturët që kanë qenë në rrëtë 30-40 gradë, si në mëne Podgoritë që është katastrofë. Shumë zorë, por shëqyrë ka kryet, pa ja fillon normal. Ama fizika ka qenë problem për shumicën e lojtarve, gati të thëmë për gjithë, por shëqyrë ishkry mirë. Ishkry dhe pa COVID në vetë. Shumë mirë atërë. Po me atë pjesën e ushimit edhe mbajtjes të regjimit ushqimor, se normalisht ju e keni edhe një dietë specifike, apo jo? Po, si kush, dikush do mi respektu, dikush nuk do mi respektu, a ishtë deri të njeri ju, por është mirë që ti respektosh nëse do në
karierën e jote me të zgjatë, sa ma gjatë, sa ma shnosh me që mos me pas ndime, duhet shumë gjana. A e ke mbajtur ti atë lloj regjimi gjatë periudhës? Unë mbaj, po si vjen koha e lirë, si i kem 3-4 ditë një javë lirë atëherë na si mu shlupi pi burgu, si thonë, kur dalim. Gjithë këto ushqimi, atëherë prapë kur fillojmë, provojmë, me majtë maksimum për prapë. Prapë thamë, është deri edhe te klubet, se në për klubet për jashtë, ti ke kontrola, ke kryu 3-4 ditë dhe ke gjithë farë kontrola, është me pasi si qëfarë Qëfar ushqimit ke dhe si poruhesh. E këtu ishë pak ma ndrysh, një herë gjys vjetët ke kontrola, ashtu që pak është ma e lirshme. E, për shembull, ti qëfar ushqimi ose pije nuk i reziston dot, po që duhet të ketë pak kujdes për shkak se shkakton komplikime, do shta më vonë? Unë konkretisht Coca-Cola-n e kam pas çdo ndeshje, po se piva më duket si s'kam bëhur gjë. Është dashuri, tamë dashuri, nuk mune ku do se shkoj pa pi, e di se e shkeq, e di se nuk ishë shnosh, por bella të është një ditë, është i në kryela gjasa, nuk gudzohet dhe e le. Mirë, edhe pse, që i thonë, edhe akullore dhe qokoladë bëjmë një shakane, i do të dyja. Po, tamë. Po, të të pjesë pak për ndeshjet, edhe për lëndimet, a ka pasur do njërë ndonjë lëndim serios, ose do një periud që ti ke ndaluar që është sërviturit, diçka që... Deri me tani jo, është qërë s'kam pas një ndime, kam pas vesh njërë thyrjen e krahut, kam pas pushim 2-3 javë, dhe ma nuk më kujtohet se kam pas lëndime tjera. Lëndime tjesta po, kje përdit, jo gishti, jo barku, jo... Ata në gjana si vëllin përdit, një trening nuk mund është mi ba pa dhime, është dhe pa mujten. Duhet di shka me dhimët. Normalisht, tani kur luam futbolin, qështë trupi po vjetë në funksion, që dashur pa dashur, po e lëndor. E do të pjes atëherë diçka. Normalisht, që gjdo futbolist është edhe tifos shumë i madh i skuadrës të vetë, apo jo? E ti a ke do një skuadrë, do një klub tjetër, kombëtar ose ndërkombëtar që je tifos i madh? Po, unë konkretisht jam fan i madh i Barcelonës, por ajo është prap një nivel që shumë është zorë, tani me arritë, ta me pak një papas 18 vjetë dhe vera ka njeri shansa, pa prapë, në moshë 24 vjeqare du të me qenë pak real, me vetë veti, me arritë, por Barcelona është një ndër klube që jam fanatik bashkë për ta, Barcelona. Leo apo Messi apo Ronaldo, se ajo është pytja që au bëndjit. Por nuk jenë konsiderim, Leo është njës, për mi te nuk ka, Ronaldo është gjithë respekt, fantazist, por kështë, kjo është diçka tjetër. A ka qenë Messi ai modeli yt i frumëzimit ndoshta, apo ke edhe sportistë të tjerë të cilët në një farë mënyre të frumëzojnë ty, të japësh akoma më shumë nga vetja? Po, se kur kam në moshën kur kam filluar me yt Messi, atëherë nuk ka qenë ala, ka qenë ala i ri. Atëherë me Ronaldinho, me Beckham, me shumicën e vjetarëve në atë kohë që kanë luajt, ke pas idola të tjerë, deri si ka ardhur kjo, atëherë kjo i kanë rrugë tana. Por Ronaldinho. Për para Ronaldinho. E atëherë tani të gjithë ty Angelo të njohin si sportist, futbolist, por normalisht që jashtë fushës së futbolit, jashtë fushës së stërvitjes ti edhe ai Angelo që kryen edhe disa hobit të tjera, le të themi, me siguri ti ke disa hobit tjera që ke dëshirë. Si e shfrytëzon ti kohën e lirë? Kohën e lirë shumë mizë me shoqëri. Gati shtëpisë jam kur. Vetë me të qëqëri, me ta jam sot gjithë jetën, gjdo ditë, gjdo natë, bukë falë jam me qëqëri. Hobi kam tenis, është sport jemi preferuar, qak edhe ma shumë se futbolit, le të themë, kam ma qef me lujtë tenisin, por prap, ja kam fillu futbol dhe jam i dashurur nërmal në futbol, por prap, tenisin e kam si sporti ma i bukur, ma i preferum, si është me lujtë dhe sa herë si kam kohët lirë, lujë tenis. A mendojnë që je mjaftushëm profesional në tenis? A ke marrë në leksione? Jo, nuk kam përruar kur e kemi një ndër tenis edhe më të mirë që është në Malzirë e Zarti, por nuk kam përruar kur me lujt me të Bella dhe një ditë kena me banjë një spari. Do shtaj provonë edhe mund të jesh koqo me i mirë? Po jo, nuk jam në atë nivel, jo, por për qef, se jo. Për qef. Doja të të pyesja edhe pak për ndeshjet që do të vinë në vazhdim, ku do të luash? Cilat janë ato planet më të afërta? Po njërë në Deqic, lojën e pare kena me datën 14, kunder Budishnosit, kampionit e Malit e Zi. Ja fillon, starton liga me 14, dhe atëherë deri vjetën tjetër në mujin maj, mujin njun, ku duhet me kry liga pas, atëherë
do të shohemi, inshallah do të bëhen gjati. Deri atëherë e shpresoj, e besoj se një vjet ditë do të luaj në Deçiqin e Tuzit. E atë do të vjen ndonjëherë ndërmend çfarë do të bësh ti pasi të mos luash më futboll? Po shpresoj se do të arrij në futboll të mbrin atë nivelin si e kam të planifikuar, që më shumë deri diku me rregullu edhe jetën e vet private më vonë. Kam qef me pas me restorane, kafiqa, si thonë, da kam qef me marrë me ata gjana, primene kam ashtu me musafir, si që e dim edhe në Ulqin është vend ku veç musafir jena mësu me prit e verës, e dimrit, ashtu që shpresoj se në të armen, kur dalë në një penzion, them, do t'jem një Edhe pse ke plot kohë derisa të vijë ai momenti. Absolutisht. A dëshiron nëse të ofrohet një kontratë me një klub gjithë të famshëm jashtë, nuk po e përmend rast specifik. A do ta lije malin e zi për një klub jashtë? Ti një herë ke bërë, po po mendoj për plane më të mëdha. Normal se për plane më të mëdha në Maltezi nuk je çka kërkon. Prap gjithë secili lojtar nga Mali i Zi, gjithashtu nga Kosova, nga Shqipëria, nga Bosnia, nga Serbia, shikon me shku për jashtë, si thonë, me shku në për jo Gjermani, jo Belgjik, jo Spanjë, Itali, sepse aty është prap një nivel tjetër, një nivel ku gjithë qka shikohet në njërë të ndryshme, është edhe vlerësumur, e pagumur ma shumë, se këto. Për atë punë kam një qëllim që të ardhmen shpresoj vere në ardhshme të mos jem në Ulqin. Në Ulqin. Do më thënë, ka diçka konkrete, apo jo? Po konkrete tona varet prej me. Nuk më nëshme ditë kur në verën tjetën qka ka me ndohë, për nëse prapë thëmë nëse me ndeshjet e mija, të mira, në klubin e Deçiqit, shpresoj se atër mundet do të dalë diçka konkret për të ardhën. Edhe unë uroj shumë që ti në të ardhën të gjesh veten akoma dhe më larë, se mund t'i është sa do i talentuar, po nëse nuk punon si duhet, është pak problem të ari shumë. Puna është shumë kryesore, gjithashtu dhe risku. Se kur je i ri, thojnë puno, se 100% keme arrit, por edhe deri diku nuk është ashtu, se shumë është kryesore me pasa dhe risk, një ndër faktorët kryesore. Me gjithë punë dhe risku, besoj se... Mira, jo shtem goxha filozofike që diskutohet gjërë me rëndësi që të vazhdosh të punosh, sepse ti je një djalin talentuar edhe këtë askush nuk e vend në dyshim edhe të gjithë të mbështetin. Atër, jo se unë dyshoj që ti je shumë i talentuar, se unë sa po e përmënda, por ne këtu kemi marrë një top. Kështu që a do kisha mundur të na performoje disa taktika ose të na japësh disa leksione baze dhe paresore të futbolit. Ndo shta ne mund të shkojmë diku atë në plashku të kesh më shumë hapsirë, se të luash me një top, po të duhet ti e mësuar me fusha, nuk i mësuar kështu me studio. A do të kishe mundur? Po, s'ka problem. Atëherë, me që Angelo ka pranuar që ne të shkojmë të plashik tu jafët edhe a i do nga të regoj disa taktika specifike dhe paresore të futbolit, unë po juftoj të ndiqë një rubrikën e aktiviteteve që unë dhe kolegu i Martani e kemi përgatitur për ju dhe ne do të shihemi pas pak. Kafe Mokador. Si duket, aktiviteti radhës sot duhet t'je jet ski, not, kitesurfing, windsurfing, me që ka dalg, cila nga këto është, se jam shumë entuziaste për sot. Gjithë do i kesh nga pak. Nga pak, okej. Sot? Sot. Si jam përgatitur? Nuk i përgatitur. Ma ka pru të hune, do e... Apo, na, a i këtu, na, hajde, hajde, që do përmë sot? E di që ta kam silë vajtë hundës, po... Jo, nuk e thashën atë, une nuk e thashën atë. Po, po, e djali mirë ti, po hajtë. Lutem. Si për fundim, që po bëjmë edhe nga po janisim, cili do jetë aktiviteti i parë, me që i kemi shumë për sot. Befasin do e lajmë në fond. Okej. Do e lajmë në fond. Ku është gati jet ski që po e përdorim edhe jeleku, se ti e di që pa jelek s'ka shansë? Ta është duvi, po s'parit do të njoftohemi me një personazh shumë të rëndësishëm. Okej. Je gati? Po, pa tjetër. Me instruktorin e gjitha këtyve sportëve. Oh, super. Po. Shkojmë. Ok,
Okay, instruktori është i përgjithshëm apo si? Është i përgjithshëm me gjitha këto. Lutem fal. Përshëndetje mjeshtër. Përshëndetje. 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 Atëherë, ky është instruktori i gjithë atyre sporteve që do i provosh sot. Por si ma ki pru ma e të hunës ka pak ti mu me gjithë të gjonet, kam vedos sot na ty pak ti mësojmë. Po, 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 ti e pim. Ti rihemi, ti rihemi, të zihemi pak. Të zihemi pak gjithë të ditë. Mira të erë, sot kemi taekwondo do më thënë, a? Taekwondo. Super. Me mjeshtrin e qytetit tonë, Fikretin. Kënaqësi. Falënderit. Kjo është Maria. Falënderit. Na vjen nga Korsha. Se keni ardhur. Mirë se jeni qeta. Këndon bukur, por mas dajakut do këndojmë pak. Do këndojmë pak. Okej, unë jam gati, si gjithmonë gati për aktivitetet e tua artan. Se dija është për taekwondo ajo apo jo, po nejse. Do më sojmë. E në fund po e shojmë, okej? Do e shojmë. Okej. Unë jam gati. Jam gati edhe ta tregoj në fund sa dajakë për ngrat. Do i lajm llafet, do i lajm llafet. Aq shumë me ke nervikosur tash, me ke acaruar nervat. Mbaj Mbaj mikrofonin mjeshtrit. Jeni para një mjeshtrit. Kështu që sipas rregullave sporti i taekwondos do të thotë fillon me qetësi, me përshëndetje. Kështu që sot do mbajmë një seancë të vogël stërvitore ku do të mësoni disa rregulla dhe shkëmbimin e disa teknikave, të cilat do vini në përfundim dhe nuk do të keni nevojë që të keni nevojë të përlani. As të të mrije nervat. Okej. Okay. Kjetë falë ti që ka pështu. Më vjen keq, a ke nisur që më fillim me gabime. Unë besoj që isha pak më qetë. Kështu që pare se fillojmë, unë do ju kisha propozu që ti vesh një robët e taekwondos, do të thotë të bokës si shuhën, apo kimonës si që njofim ne, dhe së shpeti të fillojmë me ushtrimet e para. Pak, se unë shtu si kur po dal gjiro nga shëtitorja ti, si kur je për në plash, ma mërmëndja që nuk niset kështu, kështu që shkojmë e mi gati edhe ti që cojmë nervat. Tani du të mërmëndja ty dhe pak luftim të jak. Okej, okay, hajde më përshkojmë. Okej, okay, në regull, për shëfë se janë levizet gabuara, tash do ju mam një seancë të vogës tërvitore ku do të fillojmë me ushtrimet bazike dhe besoj që në përmjet këtyre ushtrimeve ju do të qetësoheni dhe do të shijoni sportin edhe artin e taekwondos. Shkom. Qajot, do të thotë gaditu. Bashkoj këmbët. Përshëndetje. Kjoni, përkullje letë. Përgaditje, qumbi, përcjell mu dhe vazhdojnë deri në gjoks, i mbyllim duart dhe lëshojmë poshtë. Shkojmë, goditja parë me dorë. Hëna, dul, set, net. Vazhdojmë bloku i parë nga lartë poshtë, do të thotë dora mbi supe dhe vazhdojnë blokin poshtë. Hëna, pastaj tjetra. Dol. Hëna. Dora tjetër, mbi supe, poshtë. Hëna. Tjetra, mbi supe, poshtë. Dol. Ky është bloku i parë i cili quhet Aremaki. Vazhdo me blokun e dytë, blok i lartë. Dora në fund të barkut. Dora tjetër afër supes dhe vazhdojmë lartë. Hëna. Dora dytë vendoset tek legeni. Vazhdojmë dora tjetër. Hana. Dull. Set. Net. Vazhdojmë edhe blokun e tretë. Bloki mesëm. Do thot dora mbrapa. Dhe në mes të trupit. Hana.
pastaj tjetra, dorë, dora tek legeni, hana, dorë, set, shumbi, pregadite, qetso, këtu ishin tre bloqet e pare, një prej ushtrimeve bazike, tani një relax të vogël. Tët, gëdito, vazhdojmë pjesën e dytë, pjesa dytë ka të baj me dy teknika me ekstremitetet e poshtme, shkom, qumbi, gëdito, shkom, kërjugi qumbi quhet, gard, luftarak, hana, këmba djathë tërhiqet mbrapa, ashtu, shkom, goditja e parë me këmbë, ap qagi, goditje drejt. Hana, ashtu, shkuam për sëri, dollë. Hana, dollë. Bravo, shkuam dhe teknika e dytë, gjysëm rrëth, gjysëm harkore, shife, hop. Quhet doljo qagi, shikoj, hop, gjysëm harkore, shkom së bashku, hana, dull, hana, drejt, hana, dull, bravo, okej, një relax të vogël, Mosu frikso, kjo është arma tjetër e imja. Si po duket deri ta? Mirë pak vështirë, më duket që kisha zënë ndryshke, ke parasysht po bëja do të atë gjuajtje kështu. E besoj që unë dhe taekwondo do i kemi pak marrëdhënie problematike, po uroj që me kalimin e kohës ti qetësojmë. E ty si po duket? Mu po më duket se me të vërtet do të humbësh sot ndeshjen. E shojmë. Da, e shojmë. Okej, vazhdojmë. Okej, ushtrimi tretë ka të bëj me fokusera. Ju tani do shkëmbeni teknika me këmbë dhe do ndjeni fokusin në fokuser. Sa i përket kur jemi të fokusera, taekwondoja është një sport që fokuserat janë një prej bazave pa të cilin nuk mund përmendohet edhe treningu. Falënderit. Shkon. Rresht njëri pas tjetrit. Ok, do shkojmë goditja e parë me këmbë në fokuser, ju do mberri gardin luftarak, kërugi qëmbi, dhe shkojmë goditje në fokuser, shkojmë, hana, bravo, dil, brapa, shkojmë, bravo, shkojmë, ashtu, bravo, bravo, shtri e kamën, Shtri e kamin deri në fond, ashtu, okej, shkojmë provojmë edhe kamba e majtë, gati, bravo, pak i qik me vështirë, por me ushtrime arrihet gjithë shka, bravo, në regull, shkojmë teknika e dytë, Quhet Nerjo Qagi, e cila ka të bëj ngritja e këmbës lartë dhe ngjeshje e fokuserit. Do të thotë, në këtë pozicion, ju do ngrini këmbën lartë dhe do e ngjeshni. Bravo. Shko. Hop, bravo. Shko. Hop, ashtu. Shko. Bravo. Bravo. Shkom, ashtu, bravo. A do të nga nga qitër, apo nga? Me cilën këmbë e ke me të letë punën. Shkom, provoj edhe me këmbën tjetër. Bravo. Teknik është.
tjetër? Okej, gëdito, rini mirë, që të sonuni nxënësat, ja pra këta janë dy nxënësat e misat filestar, të cilet tani vazhdojmë me pjesën e sparingut. Ajo që ishte më kryesore në sportin e taekwondos, aty ku arrihet suksesi, aty ku shkohet për medalja, aty ku bota synon me mbrit deri majat e lojrave olimpike. Që të jemi sa më efikas, unë kam këtu dy mjeshtra shumë të njohshëm, edhe nëse nuk janë të njohshëm, të shpoj puno me i bam të njohshëm. Kështu që ne do shpjegojmë 2-3 teknika të thjeshta dhe do punojmë kështu në këtë mënyrë. Do të thotë, gardi luftarak, ju do shkëmbeni me këmbë këtu, vazhdo, ju do bëni një tërheqe dhe pastaj do mundohesh ta kapësh në pjesën e pancirit. Gati, shkohëm. Hëna, hop, jo mu vanu shumë, nuk duhet Milan me ikë. Për shembull, ajo, sulmon, ikën edhe vazhdojnë me arrit pojenin. Ky ishte qëllimi i pojenit. Hop, kurza, artan shumë i ngadalshëm. Vazhdojmë me Marinën. Kam një problem. Hajde. Nuk muj me ngre dur para një femne. Bravo, pikrisht. Pikrisht, pikrisht. Po isha pak. Pikrisht, kjo është. Jo që kjo me mujt i mu, por unë nuk i rraj femne. Ne në sport nuk i përdorim fjalët me rraf, prandaj kjo është do të thotë një sport e cila ka të bëjë me shkëmbimin e teknikave ku arrihet pika dhe në fund ai që ka arrit pikë më tepër del fitues dhe vazhdon ndeshjen më gjatë. Unë pendohem për ato fjalë që i kam thënë. Bravo, më vjen shumë mirë. Edhe unë fitova, kështu që më vjen shumë mirë kur me sportin e taekwondos më vjen shumë mirë që arrihet ta përmirësoj qëndrimet e veta. Çfarë do të fitoj? Edhe kjo si gjitha eksperiencat e tjera që ne kemi kaluar deri më tani, ishte fantastike, shumë e mirë, e lodhshme normalisht për ne që kemi aq shumë aktivitet hartan mos qaj. Se isha duke thënë që po ushtrojmë dhe aq fort, po më vjen keq, ndoshta edhe të tjerët e kam parë, po ke qenë një farë dopsi i madh që s'po di çfarë të them. Por jo dhe luftën. Hajtë se këtu jemi, mos u mërzit. Unë dua të falenderoj edhe njerë mjeshtër Fikretin dhe e kam një pyetje. Më shumë për ta ditur, për ta pasur një loj formimi bazik, kultur mund të themi. A është taekwondo një disiplinë arteve marciale apo konsiderohet si sport më vete? Okej, falenderit për pyetjen, pyetja shumë në vend. Atëherë, tani jemi në një moment pak më shumë serios se sa pa vitës. Atëherë kur ishim pyetje sporti i taekwondos, së pari do thot sporti rrjedh nga shteti Koran. Sporti i taekwondos të cilën ne praktikojmë ne është nga shteti Koreas së Jugut, domethënë War Taekwondo. Taekwondo do thot si fillim do thot kanë lindë si arte marciale, pasi ashtu në fillim të viteve të hershme kur kanë lindë të gjitha ato artet marciale, ka qenë si pjesë e grupit arteve marciale. Mirë po, kur ishim në një seminar në Korenë e Jugut, një prej seminarve më të dobishme për vojën time gjatë këtyre 16 viteve si trajner, do të thotë taekwondon tani e tutje prej me hyrje në lojrat olimpike në vitin 2000 e konsiderojnë si sport. Do të thotë si taekwondoja, do të thotë si art sportiv, jo do të thotë si martial art, do të thotë kjo duhet jetë pak e qartë që le të bëhet dallimi mes sportit dhe arteve marciale. Do të thotë artet marciale më shumë ditë praktikohen në repartet ushtarake ku ato fitojnë dekorata të ndryshme, ndërsa në sport fitohet medalje dhe do të thotë normal edhe shumë të
konsiderueshme të hollave. Do të thotë që në taekwondo, përveç që është kampionati botëror, është edhe Grand Slam-i, është edhe Grand Prix-i, ku vendet e para kanë vërtet një shumë të goxha të majme. Artana, ke do një pyetje ti për... Masina dhe Fikret dojnë me bërë një si promovim të venevi tonë, turizmit pikrysh dhe që mund me pas me aktivitete sportive. A mundet tjetë edhe ndoj plan që tjetë edhe sporti të kvandos të lidhët me nëjë pjesë e programit turizm? Po, ideja ishte mirë, do të thot normal, do të thot organizatët turistike, për shembull, do ishte e udhës që ta formoj ose ta ketë një platformë për sezonin turistik, me gjithë se si vjetë e dim që ka dështu dhe në sezoni turistik, mirë po taekwondoja dhe sportet tjere do thot do ishte bukur që t'jenë në planin e zhvillimit turizmit në komunën tonë të Ulqinit. Unë e thuj se çdo vit do thot kam pas vizitor të ndryshme, pasi që me sportin e taekwondo ashtu si që dini unë kam mutur në për shumë vende të Evropës dhe kemi kriju ato shoqërit dhe zakonisht dikush prej atyre ku ka shprej dëshirin që t'vinë të vizitojnë shtetin e Malezia dhe pikrisht qytetin ton, kam shprej dëshirin që ato ditë sa janë aktiv në qytetin Ulqinit të vazhdojnë seancat e tyre stërvitore. Kështu që thuj se çdo vit do thot kam pas do thot musafir të ndryshëm, turistë të ndryshëm të cilët ka pas raste që edhe unë si trajner do thot i kam trajnuar, mirë po ka pas raste të cilët kanë shfrytzuar palestrën time dhe ato do thot i kanë kry stërvitjet dhe në mënyrë që ato ta ruajnë do thot atë arritjet e tyre personale. Sus me thon drejtën un për vedi e kam një edhe një relaksim, por edhe në mendje që duhet të jem më i fokusuar dhe më i përqendrueshëm në sport. Tash nuk di si ti duket edhe ty për vedi, a kishe shku ti me ushtru, kishe ardhur në pushim qose? Në fakt, më ka pëlqyer si sport, po çfarë do preferoja unë, me që pyetja ishte shumë e personalizuar, ndoshta një lloj kombinimi edhe me karate, kickboxing, ndoshta edhe crossfit, diçka kështu të përzier, për mua do të ishte shumë mirë edhe ta zhvillosh këtë lloj aktiviteti një herë ose dy herë në javë, përveç se të bën të ndihesh mirë fizikisht, për shkak se normalisht unë sot i kam ndjerë ca dhimbje të muskujve. Kështu që edhe trupi fillon mësohet me atë aktivitetin sportiv, po edhe për më tepër është si një lloj ndoshta donjëherë edhe për vetëmbrojtje. Ulqini është qytet shumë i qetë, po pse jo, të dish një lloj discipline dhe të praktikosh edhe një sport aq më tepër, mund të duhet për çdo herë. Po unë kam një pyetje për mjeshtrin. A ekziston ndonjë lloj kombinimi midis taekwondos apo crossfit apo karate, diçka të tillë, apo thjesht ata që duan i kombinojnë? Po normal do thotë ka kombinime pasi që lëvizjet janë thjesht të ngjashme si në crossfit, si në karate, si në taekwondo, po ashtu mund të lidhet edhe me aerobi. Varet ndoshta personalisht nga personi i cili don stërvitën, varet se çfarë niveli të kërkon, do thotë për atë arsye do thotë edhe mund të lidhet, do thotë mund të ketë shkëmbime do thotë të ndryshme si me ekstremitetet e poshtme ashtu edhe të lartme edhe me lëvizje të ndryshme akrobatike, qoftë ajo nga aerobia, qoftë ajo nga crossfiti, qoftë ajo edhe nga karatea. Mirë, po kjo ka të bëjë do thotë me pjesën e lirë. Në anën tjetër do thotë dallon shumë pjesa profesionale. Mirë, po pjesa profesionale është diçka tjetër e cila ka një program shumë më të ngarkuar dhe shumë më preciz. Kurse sa i përket kësaj pjese tjetër, nuk përbën kurfar problemit nëse një shkëmbim i teknikës me këmbë ashtu siç e stërvitën parë, do thotë nuk do të dallonte shumë edhe nga karate edhe nga kickboxi. Prandaj mund të lidhet, po thomi, edhe me aerobi ose me ato steperat, ato shkallët të cilët përdoren edhe nëse e shkëmbën një teknik, do thotë kërkosh nuk do të thotë se kjo është teknik o taekwondos, o karates, o kickboxit, apo kung fu, apo diçka tjetër. Thjesht do të thotë ajo ka të bëjë do të thotë me djegjen e atyre kalorjeve me të cilën personi shkon në palestër dhe ka dëshirë që me atë qëllim me arrit diçka. Do të thotë edhe ushtrimet kanë ato efektet e veta,
dhe normal personi i cili i përdor ato ushtrime zakonisht i përdor për atë çka don, qofshi ka dëshirë për shembull që të humb në peshë apo ka dëshirë që ta zhvilloj muskulaturën e vet ose ka dëshirë që muskuli të punojë më shpejt ose ka dëshirë që muskuli të zgjerohet pak më shumë. Të gjitha ato janë kombinime të ndryshme ku personi tani mund vendos bazë asaj se çka ai kërkon më tepër për atyre ushtrimeve. Atëherë unë kam edhe një pyetje për kuriozitetin tim, po edhe për të gjithë ata që janë të interesuar. Edhe në taekwondo merret ripizi apo jo? Po, të taekwondoja ka shkallat e vetë, ku fillon nga rupi i barë dhe përfundon me brezin e zi. Kështu që ka ndërmjet këtyre, ndërmjet rupi të barë dhe deri të ki i ziu, ka do të 10 breze. Kështu që në zënë që ka mundësi që të stërvis një kohë të gjatë, paka shumë, deri në 4 vite, 5 vite që të arrijë deri të brezizi. Cilat janë planet tuaja të ardhshme për grupin tuaj, për klubin tuaj? Për shkak se edhe pasojat e Covid kanë qenë shumë të mëdha, tani gjitha planet që njerëzit kanë pasur, qoftë në fushën e artit, të sportit, e tjera, kanë ndryshuar. Ju si e shihni aktivitetet tuaja për një periudhë pas Covid, ose le të themi duke filluar që prej shtatori, ndoshta e në vazhdim? Planet e mija të ardhshme janë me pas mundësi mi ndalu këtë punën e Covid-i, do kisha pas me të shirë sot të vendosim këtë barierë, këtë stop. Paka shumë ashtu si që tha që dhe ju, na i kanë prish planet. Vërtet, ne kemi plane, po nuk kemi plane, ta them kështu. Do të thotë, momental, ne jemi duke u stërvit me tri grupe, do të thotë me grupet të cilet janë me shumë të përparuar, do të thotë në këtë sport, për shkak të asaj që mos me rapi nivelit të cilin ata kanë arritë. Planet tona janë që me njëherë pas Covid, në qovë se do zoti që të largohet kjo dhe të filloj normaliteti, me njëherë startojmë do thot me stërvitet intenzive si pas plan programit dhe me garet e ndryshmet të cilet në presin si pas kalendarit të Federatës Evropiane dhe normal si pas kalendarit Federatës tonë Malazeze. Ne do të thotë e presim me padurim që të përfundoj kjo situatë dhe me njëherë të vazhdojmë pasi kemi pas një ekip shumë përgatitur dhe kemi qenë shumë aktiv dhe normal edhe kemi pas edhe suksese edhe në nivelin evropian. Unë të falenderoj personalisht, ishte një kohë shumë e mirë që kemi kaluar bashkë dhe i morëm disa informacione që në fundit mos mbetemi ashtu të paditur, qoftë edhe për një lloj sporti si taekwondoja. Atëherë, unë nuk po dëshiroj të them ato fjalët për mbyllse, për shkak se Artani ishte iniciatori, kështu që Artan, çfarë do që ke për të thënë? Po ta le tani, po ta jap mikrofonin edhe thuaj e vetëm, mos thuaj që unë isha më keq se ty. Këtë po ta ndaloj. Çdo gjë tjetër e ke të lejuar, okay? S'kam që me thonë, duhet me pranu e dhonë humbjen, por mi e shtre jem, ty mundet të mundi. A pranon? Zero. A pranon? Po, ata po, 100% me vull po tuash, edhe me nënshkrim. Në regull pra jemi aty. Gret, falimderoj edhe njerë. Falimderoj edhe njerë, ishte knesi që të mbaj seansa me ju stërvitore, shpresoj që dhe në tardhën do të bëjmë dhe një seans tjetër stërvitore, dhe do shofim në qofë se ka mundësi t'ju vazhdojmë t'ju fusim dhe ngara, pse jo. A mund është mi kazu që jam kem ma i mirë si kjo? Jo, për ma i mirë kam qenur ma i mirë. Shumë bukë. Cafe Mocador. Ja pra u zhvendosëm edhe këtu në plazhin e afërt me Angelon, i cili është përgatitur, tamam një djalë futbollist, e ka marrë edhe topin, ne kemi topin këtu. Atëherë dëshiroj shumë Angelo që të më tregosh disa taktika, ose cilat janë ato gjërat e para që një njeri mëson kur nis të luaj futboll. Po, gjërat e para si mësojnë një qysh fëmi, parën gjërat që ka mëson kur do më nis me luaj futboll është pasimi. Por pasimi më duhet një kolegë si mi ba pasimin me ta. Gjëra tjetër është të fillimi i lujtjes me top në ajrë. Mira, atër supozojmë që unë jam aji kolegu tjetër. Si, qëfar duhet bësh si pasoj topi? Ti më shikon mu dhe provon me mimitu. Okej, do me thënë thjesht? Para gjëra është thjesht pasim. Kjo është pasimi, është mësimi
si me marr topin dhe si me e jap topin. Okay. Është gjëra elementare në futboll, nëse këta gjëra nuk e din atëherë shumë zor marr me sport. Por gjëra si janë gjëra që mësohen shumë thjesht. Është në këtë sens. Si do të thot pasimi edhe ti e gjuan. Pasimi, e ndalon dhe e pason. Është gjëja e parë si duhet të mësohet në okay. në e cila është e dyta atëherë, për shembull pasimi i parit, ti duhet me patjetër dish si të pasosh, pastaj çfarë duhet të dish? Teknika shumë kryesore. Në fillim është teknika gjithçka, është pranimi i topit në ajër, lutja e topit në ajër, se ti nuk e lën topin vetëm për topin, vjen topi, topi i gjatë, duhesh mi ndalu mi. Atëherë gjërat elementare janë pasimi dhe me ditë me lutje me top thjesht kur gjëra diçka me ditësh me bë një ekzibicion, se ata ekzibicionet në futboll janë krejt histori tjetër, ata shkojnë në një anë tjetër, kurse po teknika e futbollit është vetëm teknika ndalimi, pasimi i sakt, edhe gjithçka është vetëm ata. Edhe me qira fjalat të teknikat, a duhet një futbollist si ndroj ato teknikat e veta, le të themi, kur ai e ndron klubin apo thjesht jo, ty të marrin për atë që ti je dhe për atë që si ti luan? Pikërisht për atë punë edhe të marrin, se i shohim kualitetet e tuja, teknike, fizike, në gjithë mënyrë, edhe si pas asaj që ka shohin, ata edhe zgjedhin lojtarët. Por sot teknika shumë kryesore, gjithashtu si edhe fizika, si mos trajemi, se pas si e fizikisht i përgatitur nuk është e mundur të luash futboll, sa do që je teknikisht i mirë. Normalisht. Unë kur shikoj futboll donjëherë dhe shikoj ata futbollistët që e luajnë e lëvizin topin nëpër këmbë, më duket donjëherë si magji ose si art. A mundesh ti të më tregosh, jo vetëm mua, por për gjithë ata që janë duke na ndjekur, çfarë janë disa lloj taktikash që ti mund t'i bësh kur e ke topin ndër këmbë? Po, para gjë është, për shembull, që ti jetash praktikuesja, se kemi tjetër. Po. Është nëse nisesh me një shpejtësi në kundërshtarin, është okay. Driblingu i parë si i kohën e ka bë ai Ronaldo i parë, i fryti, është bicikleta. Kur e bën bicikletën me kamerën e majtë dhe shkon në anën e djathtë. Është e para gjë se mbrojtësi si të pret, ai shkon në anën e majtë, i ikën në anën tjetër. Është një ndër driblingat si i thonë më të njoftunit dhe më të mirë. Ai është i pari si kalon, si kurdo si e din se çka do më bëj, është zor se prap. Normalisht. A mendon që shumica e futbollistëve e njohin këtë lloj taktike dhe nuk gjen aq lehtë? Po shumica futbollistëve. Apo varet si vjen prej lojës. Po varet si vjen prej lojës, se ti beladon me bëj nuk je hapësir. S'ke hapësir se ke krejt afër, nuk je hapësir për me bëj dribling. Ja nëse për kadrin e tash si nuk e kanë atë. Janë lojtar thjesht, ai vjen afër te dhe çështyn. Topi në ndjatë dhe ike me shpejtësi, si s'ke që ka me bëjë. Lojtarët për shumë mundësion, si nuk jam tash shumë i shpejt, por me teknikë, prapë me ndë një dribling, me ndë një biciklet, i ike kundërshtarëve. E teknikë tjetër çfar ka? Ka lutja me top në ajrë. Kur lutë me top në ajrë, dikush bajnë edhe kush mundet ma shumë, si dhe ma smija, ka anët, dhe mundet është i dhejtë, dhe mundet kush mundet ma shumë, është lutja me topit në ajrë. Teknikat më kryesore, bela, po. Kur je fëmi, duhesh mësu me kam të majtë, me kam të djathtë. E ti sa ke arritur të bësh këtë në maksimum, kështu ta mbash topin në ajër? Rreth 350, por ma vonë s'ka mujtë ma, si që i kishë lodhesh. Normalisht. Munesh me pasë, kur mësohesh, ma vonë e ke edhe lehtë. Nuk është diçka speciale zorshme, por ma vonë si që i kishë zorë, 350. Normalisht, ti je gjatë gjithë kohës, kështu. E taktika jote preferuar, cila është? Po taktika. Domethënë ajo që përdor më shpesh. Po taktika më preferuar si thash edhe më parë, disa lojtare kanë vinë direkt në qendër mbrojtje ose në mbrojtje veç ik në një anë, se unë kam atë si të them një taktik veç vi drejt me shpejtësi, sa ai si mpret, unë veç ik një anë është e pamundur që ndalosh veç me faul. Është në thash mos më bë me afut sprint, shuvë shkojnë në dhe ikin në një anë. Hanë të djatë ose on të majtë. E kështu atë ka rënë shpesh ta gjuash shtopin me kokë? Po, shpesh, por nuk jam fort i mirë me kokë, më dyftu drejt me kokë, se nuk jam qendërmbrojtës dhe mbrojtës janë me kokë ata si duhen me qenë specialista. Po. Na për para, jena pak ma vërç me kam, mbrojtës atë janë për lojen me kokë, ata duhen me qenë bashkë ashtu. Edhe marrë mendja që duhet të ketë edhe një lloj force dhe nuk është aq e thjesht
sa e shohim ne në televizion, që dikush po e gjuan topin edhe kaq. Duhet me pas edhe pak edhe gjatësinë, se ti kur vjen me ta me lut me kokë është për 20 cm më i madh se ti, ti s'ke çka bën veç. Po. Cen fjek, ashtu që qendër mbrojtësat për mua me kokë duhet me qenë. E, unë jam pak ma, me kokë pak ma i dobë. Mirë, normalisht që futbol quhet për arsye se është një lojë që luhet me këmbë, kështu që nëse je i mirë me këmbë, mjafton. Mjafton, brajza, mjafton. Mirë, me që ti ke thënë që ke arritur afërsisht 300, apo mundesh tani të shohim sa po arrin këtu ta mbash topin e ajër në këtë moment? S'ka problem. Unë po i numëroj. Okej. Okej, me za. Edhe të shohim. Gati? Keni bërë pak presion. E di. Ja fillojmë. Okej, mirë, do thotë që 300, po shojmë. Po duash e provojmë sa herë duash. Kur lodheni ju, tu një penale. Hajt, gati? Një. Çaj një sekond. Okej. Merë shtruar. Po ha. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Deri nesër. Një qind e u lodha dhe unë, s'po di si s'po lodhesh ti. Bravo. Atëherë shumë faleminderit që ke qenë me ne sot, ishte vërtet shumë interesante. Edhe unë uroj që në të ardhmen të kem prapë të ftuar, po të flasim për gjëra akoma më të mëdha dhe të flasim për sukseset e tua. Faleminderit edhe juve për ftesën, për ditën e lirë që kaluam me ju sot. Shpresoj edhe unë që në të ardhmen do të rrim përsëri dhe do të flasim për tema edhe më të bukura se sot, për shkallë do të jemi më mbela në një nivel më të madh, gjithashtu edhe juve dëshiroj sukses në punën. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit të gjithëve që keni qenë me ne në programin e Summer Vibes. Ne do të shihemi në emisionin e radhës dhe deri atëherë ju uroj të kaloni mirë. Cafe Mocador.